O ka një minutë. Do të shaj nga rob të kozaku, ha? O sa budallaqe, si të më shake nga rob me pa të bërë si gjë, Do të shaj avokatin nga rob të kozak, vu transin. O debile. Ore në gjë këtu trans. Po gjë një minutë. Një minutë, një minutë, në gjë i herë, në gjë vetëm një sekond dhe ik. Pasha kokën e familjes ka me të kërku falje dhe a nuk Nuk e du! Po Nuk s'ke e me du, ik, mos mi vi mo, Po, ik! Qa do që mi bje, more, qa do në? Gjemi në pritë e burr tani. Ti A do nuk lotën? të mu, nuk të jap punë djetë, qa do? Qa do? Mu mos më Dy fut veta i më do! kam, ç'a du më, 1900 veta i kam, bolli kam. ore. Trovati anche l'altro, ma Giusto. ancora che non sono i miei quelli. Sono i tuoi, guarda. Tani gjë këtu. E, po o Suada, ngjori një minutë, mos È bëj si mio kalaman. quello. Bjerti fol pak çunit tatër. Vieni qua. Ciao bambino. Parla col mio amico. Ciao fratello. Tu arrivando all'aeroporto, io sono là qua, la macchina mia, un giro, capito? In Albania, dice. Va bene? Va bene. Ciao fratello. Bene. Ciao, ciao, esce. Sì, anche questi, provateli. E, në gjë këtu, rëfte motra e ka të mirë që unë në drejqer. Në gjërë këtu. Po Suada, po shtuar kanë këtë TikTok, po u zi me këto 2-3 veta, me këtë lozim. Oh, të ma ka gjallë transi ty, a pallosh, a pallosh. Po s'kema ke me fut tani, o Ikra budalla. pallosh, ikra vizitove, ikra budalla. E, po lozim kaçe, i pari jep dënim funit, edhe ti Nuk shpëto. du. Nuk Mirë, hape tek e tek me dënime, pra, me që do ke kështu. Nuk du, nuk të bëjmë dënime. Kush do gjuj gjun? O Suada, po kapësh një lekun. Ikra pall se kush do me gjuj gjun, po boll. Po nuk gjunë njeri kështu. Bëj se unë u të dënime, mla dashnori prej teje, akoma ky s'e ka kuptu. Shumë Ga dashnori, po qa shi rob dashnori, se po ja shi atë araben mungoj ku e. Nusja ime, dashura ime me byth për pet, ikre kare, tha, ikre mos shoh mom, tha. Her trash njerëz, e kemi her trash, e kemi her Po trash. jo, budalla, i lutem. dashin që të ma. O bujo Her trash, her çallapet. trash, her trash, her trash, her Ja, trash, her dhe trash, her bujo, trash. në gjashtu, rob. Je djali i mirë, o bujo. Kam respekt për ty, rob. Je shumë bablok, më ke respektu shumë. Po më ke i dhurat, borxhe, rob të motra, nuk të harroj, o bujo. Nuk të hakari për qaq lekër. Ma gjuj qatë tigër për respekt, rob të bujo. rob. Për respekt Bujo shoqënisë mjaft e duhet ma mund, gjuj. unë zgjun bujo, kundër gjun ky, vetëm për audiencë, me rëp. Kush gjun, kur ja hakari bujës për Keq me audiencë? respektu këto Po njerëzit, sa ku nuk ket e mu di. bujo çollopeku, shok Nuk e e miq, di, nuk e rrukaj. No bujo, ma gjuj qatë tigër Ika pas bujo, kishtartë. ika bujo. Qa ka një gjun nga ai, ku mjef dhe mu. O Po e, respektoj te të po dy, qira, ose mos u po fut pjell. lojo shoku. Ja Qa pi futesh birë lojë? shtash o bujo edhe gëzuar bujo. Filloj tani. Gëzuar. Mama Nuk rri do të laj, po si isha i pimër. Nuk rri do të Bujo, laj, po futet s'pim. bujo në lojë. Mu më lesi Sa shi. mut. O bujo, për kokë familjes o bujo, ta dishim ngel atri, po nuk ma gjujte tigrin. O Sabino! O Sabino! Gjuj se do ikin green kosti shkreti. Apo green kost është. Green kosti jam, si qa vile kam, shif. E di, e di. Shife, si qa vile kam, Unë? 500 euro nata. Bravo, bravissimo. E di, e di. Ne s'dim ku i bje green kosti. Do të sjell edhe ty këtu një dy ditë. Ky shko edhe në dimër dhe verë. Po qa bon atë në green kost që ke aq fiksim? Qa boni jo atje? Kur të vish do ta kuptosh. Qetësi. Pin malla ne kush e di. Po qa malli ma mall, ti isha pi mall dhe isha live. Pi mall, pse do vi nga Tirana të pi mall në Green Coast, hajde budallaqe, hajde. Po ku di jo qetësi mbas atje? Po pse në Tiranë ka zhurmë? Ke bo gjë të leke bot, kam grejt shumë unë ty, se përpara s'ke pas bo aq O shumë. çuna, kush nuk ka pas bo shumë? Përpara. Jo, s'kam pas bo kaq sa kam fillu të bë tani. E. Si ka mundësi? Llogaritë e mia boti. Tujat, bëj tujat. Bëj, bëj, se unë si bëj dot. O çuna, krejt bash, krejt bash, krejt bash. Gjynë njoni nga i nati kësaj, i troni me gjytë në njoni. Iku Bujo, mos si lau borxhet Bujo. Pa nuk gjuma Bujo, pa bolla, budalla, bolla. Akoma ke Bujo, po. Ka falimentu Bujo. Po s'gjun mo, s'është mo gifter si përpara. Duhen njerëz të ri, boll të vjetrit. Kanë harxhu Bujo të vjetrit. Qallopeku! Oh. Bujo Qallopeku! Ja ku e ke. Qallopeku, rëp. Po Bujo je i sham, po s'ma gjujt edhe mua, se unë provokova Po ty. Sabino! Po s'ma gjujt edhe mua. Ta marrë, o Bujo, më ke latri, po s'mi gjujt edhe dy aviona, ta bërë si burra të rëp. Shi, Bujo Qallopeku, vllai im. O Sabin! Nuk, i Ua, bjerë, Bujo seriozisht e ke di? lutem. Me krip. Hajde, hajde. Si ta shtëpia kam, o Suada, ke dhe video këtu, Suada. Po ty, pranon. O Suada, shikoj pak ne, si është kjo kuzhina. Bjerë se të pranon Kozaku. Kush është? Bujo Qallopeku në në motrë, shtash e pranoj, kur i do trapi Qallopeku të. Edhe dy aviona o Bujo, mi gjuj nga inati kësaj se ik troni. Li edhe dy të tre tjera. Jam vend 4, aman o Bujo ta kap venin njës na hyn sy. venin e dytër. O Bujo, kap venin e parë me dy aviona, 150, 160. Aman ar mi gjuj dhe që ato, përse mi ke borxhër. Aman, o Qallopekër. Sa i ka ik truni që më gjujti Bujo. Ky pra është Bujo Qallopekur, sa për informacion. Pse Suada, këto këtë e fundit kanë fillu të më gjujt shumë, ha? A kene shumë beqar për mu? Por, deri në sa vjeç e do? Kunatin beqar e ke? Budalla, kun, që të thonë? Ta vrau Denisa. Ore, budallaqe, pa ishi i ri. I do në e. Do E di qa bëm do ti? kunat me nusën tate. Gjo, o ti buda. E di qa është me të gjeti, ti duhet me të gjetë në një burr, duhet me të gjetë në një burr, moshe thyme, rëp, që a kupton të jetë i vujt. Mu më duhet një që s'ka familje i herë, se me mor vesh nona, baba, motra, qa jam unë. Duhet Qa një që jeti, s'ka ja? familje fare, tek pull. Duhet me gjetë në një gomar, pra. Hajde, hajde, ertrash, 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 Po, çuna. përdoni. 1000 veta, mo grupi, 1000 veta, mër zoti. Po, le aty, rrofsh, rrofsh. Ertrash, Po, çuna, ertrash, ertrash, krejt ertrash, tërboni, tërboni së ertrash, o njerëz, o njerëz, o njerëz, a mas jam e smur. Këtë Ertrash, fala ertrash, nga ertrash. Oriana Rushi o Suada. Ertrash, o njerëz. Po. Po ai riu nga Fieri, të pëlqen? Kushe? Ai që rrin në Kolumbi. Se njof. I riu nga Fieri. A, ai si tulla, qa është ai, këra, qa është ai llosh aty. 2 metra djalë. Ai lungo, që se ka emrin. Lungo, lungo. I ka drejt me gjeta, qa është ai kopil. E mos e shaj se tu. Shumë tut, shumë. Ashtu bën namin Kolumbi. A, Jam Kolumbirin e? smur, thotë, ë? A, rika në Kolumbi ai, që ka letra, s'ka letra? Ka letra, më me letra me të gjitha. Oh, se dje që rrinë të Kolumbi, ti këtë bëj vizit, bëj pushimin Zotin. që... E ke 5 euro e ke dhomën aty. Pa, 5 Jo, euro. ti ishe bashku një herë me atë, o Belqa. Ti ishe bashku një herë me atë, Velqa, respekt. Ti ishe bashku një herë me atë, do kishe bërë histori. O bilioneri nga Velqa, o babloku Velqës. Nan lule, respekt. nan lule, nan lule, nan lule, nan lule. Nënt grupi, lule, nënt lule. Nan lule, grupi po rrni kot, nan lule. nan lule, Oriana nan po komenton, jam smur shumë, thot. Nan lule, nan lule, nan lule. O Velqa, respekte, pris një herë dyshin o çunë, Edhe tet, tet, tet lule, tet lule, tet lule, ec o Kloj, gjujnë e gjumi motër. Po Shtat të lule, shtat drejtorit, lule, pëlqen. shtat lule. Qa po boni mër zot. Po drejtorit, pëlqej Suada. Ja, mos më përmend njëri mu këtu, a, se ma shpif. Edhe 4, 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 4. 4, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, se iku, 2, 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 2. Ikni mërë, Përshëndetje. O Velqa. ikni mërë drejq. Si jeni Në tresh gju. Me zoti madh. Po, po me Klevis Çelën o ti Suada, do, do kishe bën një gjë? Po mole. Amore, ma perché non hai messo i pantaloni? Amore, che c'è? Hajde, er tresh, er tresh. Hai parlato con papà? O, Ariol. Cosa ti ha detto? Do poco. Cosa ti ha detto? Ciao piccolina, cosa c'è? Eh, Ma io voglio parlare con il mio amico? No. Ciao piccola, ciao. È mio amico. La mamma amore. tua è tanto persona buona. È mio Ehi amico. piccola, No, no. Cazzo. la mamma tua persona buona, la mamma tua persona tanto tranquillo, tanto buono. La mamma tua bellissima. Parla, amore. No. Perché? La mamma tua persona buono. C'è più, ma. Amore! No, no, ok, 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 no, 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 no. Io Vai a, vai a chiamare papà, vai a chiamare Non papà. so che ho Cosa ti ha detto? Ah, non voglio passare un'intera giornata a scuola senza babà. Domani ti porto io da lui, va bene? Do Ti porto babina. io domani da lui. O Suada, qa qingë kom babina? Eh, po ka javë që se ka parë pra ne. Jo, e rapte, bu qaj pjerni këto fëmijë. Va bene, lo metto sul divano stasera, te lo prometto. Però non piangere più. Qa ka vajza, do, do, do plagun e vete, gjynave shkere. Shko shkur ndash. Një morin qafë pra kalamaj që unë ndave nga Iliri, budave. Qa do bëj? O Iliri, o Basta pajtore. però piangere, eh. Ti ho detto che lo metto sul divano. Basta però. Gjynav fëmijë, do. Basta, però. Mettilo sul divano. Sì, lo metto io. Mettiti i pantaloni però, di... quelli di Messi. Ma non li trovo. Ma ti qojmë një lutje atit Ilirit e për hatët kalamajve. Eh? Ti qojmë një lutje për hatët kalamajve. I kërë drejsh. O Iliro, pajto mos e ma se gjynave. Adesso arriva. I vjen i natë sa i të se kërkon babin goca. Ik menja, Qa pyet? ik truni, sa i po E kërkon pyet Iliri. mo. Ik truni. Ua banditi që ka gjallë, sa kisha pa e pa. Qa pa pa pa. Fusim në i tjetër, bëjmë një dënime, po se kështu, po kapim në i lekës Nuk suata. bëj dënime, unë jo hik ti po deshe hik sa Jo, unë jo, s'jam jo, mos, mos bë dënime, ti po tjetë loja si me dënim. mirë. Se unë nuk jam mirë, për naj, më ka lënë. Me ina gjo punët. Oh, mos më fut me njeri të thash Martin. Dënime tani, po mi mo, me këtë lozim. Po me këtë lozim. S'kam gjë me Ina, nuk kam gjë, po nuk ndihem mirë, nuk du me. Për zotin e di sa mirë foli për ty di, i pyeta Po për e ty di tani. Martin, po nuk du me fol me asnjë unë. Ta kam shumë respekt. tha. Do rri vetëm. S'du Rri me as- bëjmë një lojë. Du, lash. Me Petrit Lokun, hy? Je bo gjë bajat në TikTok, nuk e di. Ah, Petrit Loku është i mirë. Gjë porrat e juja. Ah, si lojtar s'ka mo tamam. Do na bëjë dallavera burr. O Petrit, a më bëj? Qa bën pa blek djali? Qa bëj? Bravo. Kush do të bëj dallavere? Unë do të bëj dallavere ty. Jo vlla, jo. s'kam. A e njeh Suadën? a? Por se një fë, so atëherë njeh krejt Shqipënia, krejt Dubai, krejt Amerika, se më dënë njofton. Pavarësisht se unë jam më i madh se Suada, po. Qa ke Suada ti e mërzitme? Jam si pa qef, aman. A, të kalume, a je smurë? E, na dhe më zemra. Zemra? Mm. Po një ti zemra shtoshet me dy puthje me i goce, dy puthje me dhani njeri, taks në shtosh. E, po qa ti Dy bëjmë po. atij njeriu që s'na do mu? Jo gabim e ka ai. Kush është ai ai budall, ai burr budall që nuk nuk ma aty afër. Vetëm i Habibi, Habibi, Kush është ai Habithi? Habibi. Ah, Habib. Jalla. Her dy shoku për her dy. So, son, sonte që nge bërë yll drite. Që pyet mo, aman. So, që sa bukur. Që- që- Aman, Po ore, mos Petrit, bish me e tashni. pa vlla, S'jam me për e ty pa me unë. kënd vështrim dyshe, nuk o keqe. S'jam për ty unë, jo. Shif sa e bukur është bërë më rëpët. Shumë. Mr. Darti, respekt. Po çuna, like e share këtë bashkë çuna. Hajde, Po, Suada, hajde, sa më ke mirë. pa- Goca ma mirë në botë çuna, Suada. Po, E ka po, emrin ma mirë në botë. Rëpët e shtëpisë ma mirë në botë. Melisa. Falënderes për follow-un respekt. Hajde grupi kapim lulet, kapim lulet, kapim lulet. Na qeta. Merra dhe Alam... follow. O, këtu, o Petrit, Alamet Goca është me rëp shpije. Sot është gocë shumë artiste rëp të shtëpisë, vetëm se i bjen në qafë goca, shumë gocë e mirë. Pastaj unë unë e kam pa gjithmonë me fëmijët e vet për krah vlla. Gjithmonë. Ik në plazh, ik me pushime me fëmijët për krah vlla. Se ku ka gjë më të mirë në botë është. Fëmijët i ka me vete, se që fëmijët e mi kam rreth botën, nuk lanë fëmijët e mi në Durrës në spi dhe unë në Ksamil. Fëmijët e mi lanë Santorini, lanë Egjipt, Sharm el Sheikh. Po pse erdhe në Greqi? Nuk lanë kalamajt e mi ka Adriatiku, zemra, po si puna juaj. Po pse erdhe ti atje në e në atje në Santorini na, nuk na bëni telefon? Unë, se unë jam me fëmijët e mi, nuk jam unë të merrem me burra. Po pse ti bësh telefon atij tjetrit e të hash një drekë, do të thotë që je tu marrë me burrat e huaj? E, unë maj respekt për fëmijët e mi. Bravo, shumë mirë. Rob tash bole shule o kozak. Rob bole shule. O Mr. Dardi, o Pablo. Këtë pash lidhi Herë dy se grupi, herë dy, sa me grupi sa herë dy se më latë si qenë. O Mr. Dard, mytën Herë dy se grupi, herë dy, tregojeni mër vetën, herë dy, sho njerëz. Qishja thot na shajti, na shajti ujt. Pse çka ka ujë atje në në Adriatik? Ti kene i më skiç? O o Soada, çka ka ujë në Adriatik që nuk lahesh, nuk lahesh ti? Bëjnë shurrën atë tritën. Bëjnë shurrën aty. Po pse në Ksamil dhe edhe në Santorini nuk ban kush shurrën? Ja në Santorini ka i filtr që Aty është Jonia, ma, det tjetër, Jonusi, si quhet ai? Jonisi. Ah. Ah. Unë nuk e di, Durrësi është ashtu Durrësi dhe Vlora ka ujë më të mirë në botë. Vlora se Durrësi. Edhe Vlora ka ujë më të mirë në botë. Pastaj vjen dhe dhe Shëngjini që është i pari në botë. Sha se bon me, me Jonisi, Jonusi. Mr. Daddy. U bona me me roter. E, jo, që ka plazh mirë, thot mirë Petriti. Detin më të mirë në Shqipëri e ka Shëngjini. Po s'bahet fjalë, valla. S'bahet vlla, por ke shef me ulana në motër. Shumë plazh i fortë. Meri, respekte. Kazak, ta marrim qitë loje Kozak edhe po dalun, a mirë. Okej, okay, respekte. Vazhda, Petrit, vazhda, se s'man me zarë, jo. Jo, jo, do dalë se du, du me bo ca muhabete me këto të mitë tonë, se kam ca punë me këto. Më kanë ardhë ca... Kene, kene gofan për tapo, kene... Jo, jo, më kanë ardhë ca kurva... Po jo, më kanë ardhë ca kurva të bukura që unë do, do me rrena një në me marrë për grue. Ah. Më kanë ardhë ca cuca të bukura që do lëpërushe me kam, me numrin e kam 24, 25. Aha. Do shef. Iku Kozaku të internetim duket. Kozaku ka green card, ka internet kë, ka pagujt 500 euro nota kë. Na ngjoj që jeni. Po qa në Green Coast do jesh fundjavë o legen, unë do vi shtunën o legen. Shtunën kthehem. Mëngjes. E, të shofim, shofim. O Petrit, do iki ta marrë në aeroport o Petrit. Okej, bravo të qoftë Kozak, nimoje, pse za kjo a gocë e mirë rëp të shtëpi. O gocë e mirë me Po, rëp po. Si po po, pse e mion, pse ul Po, veten tonë? rren, rren, kjo është mashtrus, ku e le grue me ardhe në aeroport për mure. Por do vije Kozaku të marrë me Mercedes me me, me O, ke po klasë. nuk shkova me e marrë në aeroport, më legeni qofsha Petrit. Pa shikon. Këtë, Ti këtë, ke do rrejt marrë. burra me mustaqe, mos të vresh mu, o dreq. Ore, mi pra shifet, të shtunën kur të vish, do të marrë ajo. Mirë, Kam e, mirë. kam e shku me e marrë me, me dum dum o ti Petrit, histori kam Me e dum dum. Me dum dum. Edhe autobusi ban punë. Autobus nuk kena ku gjejmë. O Suada. Trujt Trujt zoti, o Petrit, Një respekt. pafshim o Petrit. O kos trujt zoti. Respekt, respekt. Ciao, Pablo. Ciao, Pablo. S'ma var njeri mu. Nuk të var njeri më në shpi. Ka marrë fund. Shive e këtë berberin, mos do me të prezentu këtë. I ka mos ma fute barbonin, i ka drejqa ma fute rupqimin. Ça ma fute malokun, ça ma fut mër, ça ma fut mër. Ik o bush, ik se nuk do, ka ik atë pastaj valla, ik. Ja, me, Ik, barboni. Vetëm prit i them diçka. Thuj diçka dhe ik valla. Suada Musa, fama nuk fitohet me bithe Suad, mos kujto se je e famshme, se unë ta shkatërroj famën. Hare, a më nxirri nga live ti të bosi Suada Mushka, o kozak përshëndes. Dil ro këshim pa buk trish, dil. Ej, Dil o të shifsha ropt. sa e egër është kjo Suada. Nxjerr ky nga live mu, po ky, ky tu nxjerr mu nga live. Ka shumë e egër thuna, më rob shtëpi Ky ka. kopil. Ka prezencë shumë të egër kjo. bro. Qyq. O zot. Ti ti paska ra fama fare, ti me 200 veta. Kush? Ti. Një me B, s'do ta përmend. 107 veta. Se ka emrin me B, kush është ky me B? Ba. Babalja. Ja, ja, ba, Anglia. Banditi. Ah, çka ka po ki? 100 veta banditi shkret. Ama se të shkojnë gjitha ne tani. Çka ka po ki? Her dysh, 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 her dysh. Her dysh. Her dysh, o grupi, her dysh, se na mërzitet, her dysh, o Po grupi. intrigë gjallë. Her dysh, o grupi, është her dysh. Ore ishte i gocë e mirë, ka dhe audiencë, ka 1000 veta live. Ta marrëm një emri besniker. Ishte shumë bris nga goja. Ciao, skiç, nuk kuptova. Eh, Mr. Dardi. Ah, s'kemi të reja, s'kemi të reja. Okej. Në zë. Tani shkoj shtëpia i për ora 10 tani në shtëpi. Hajde grupi kapim lulet. Kapim lulet grupi. Grupi. Hajde kapim lulet o njerëz. 1100 veta o njerëz. Aman, ore se kam famë më të modhe në Shqipëri. Hajde. 2500 kam unë çunë, shumë Po pak. grej daka nuk shkon mu ti s'kam përmend mu daka daka, du ne rob qylun. Po kam hap atë Çe? A kam hap atë dyqanin tim. Jo më e kam shok dakën, po kam hap i dyqan timin vet. Me vërtet? Po ka i tër, dy muaj që kam hap i, i atë dyqanin. Me jo ti është ai tjetër? Apo rren? Po pse po rres, nuk e pa tu nejt atje tu shit? A mos e s'ke shku mo dy ditë ke shku si e duk mo. Po tani unë s'do rri te dyqani 24 orë, unë ai shkoj 2-3 ditë bëj reklama nga shtëpia se. Unë do shkoj ke daka ta Do dish. shkoj. Do të çojmë te daka të blesh. Të bleje. Ah, të blej unë. 100 lek i për pantalona. Mhm. Ta çoj te daka çuna. Hajde, hajde, hajde. O Mr. Ka Dadi. gjujt daka mu, mos thuj ti daka më ironisëm, ka gjujt avion ai mu, ta dish. Po për zotin kam kam me çu te daka me marr rroba. Sa gjoj leku, po do me mi falë mirë, po s'don. Inshallah ashtu ai dakës duke parë edhe. Habitet ai thot, do vi ka suada te dyqani. Për zotin po. Anë gjone, bëni meme, o pronari dakës. Do rroba gocar. Sha se merr ti telefon dhe i thosh mos jep gjë Suadës, se kështu jeti. Në rëp shtëpie jo, më vdekshë, ku ta gjej t'japi. rëp. Mhm. Erdhi Semi Dubai, unke, ungrr. Unke, ungrr. Qa thot njoni, po shkoj kjo te daka, këtë falimentum. Se dje do më hyjnë a gjumë mu atje, mos janë gjithë gjëra të vogla. Një më ka masa daka ka. Variola, hajde gjuni në i gjë, çunë. Bas. Ta vras këtë mushkonjën t'ja qirë rëp në pjellë. O zot, jam bë me vra vetën. Nuk gjumë njëri e suada, fare se s'bë të nime me rëp shpije. E di, e di, po s'jam mirë, nuk jam Po qa mirë. se mirë dhe ke javë se nuk po merr më as i lekë. rëp. Nuk jam mirë. Po nuk ka lidhje mirë, nuk po bë dënime rëp. Në moment që ti Ka bën dënime, shkatrua e, nuk jam mirë. do të bësh dënime më dha. Ç'është kjo lojë kështu të net aty kot në karrike si rrot kari. Pa lidhje. As i lek s'ke marr, as 5 euro s'ke fitu. Një orë live 5 euro, qia rëp, s'vje turp. U fitu lloj lloj bythqiri miliona këtu. Çfarë bëj? Bëj pa ndonjë dënim, shtriu në tokë, ulërit, qaj, bëj ndonjë dramë. Po, po, po. Po, pastaj pse s'gje burrë, ja pse s'gje burrë. Bëj pa ndonjë dramë për Arabin, vari karin. Mm Fillo të qajtë, e ankohe, jo Arabi kështu, e do të më blej xhup të mire. Ka mënyra sa të dush. Po, po. Jo ishte i xhup Leila, ishte i bukur, fësh fësh. Ka mënyra më. O Ariol, a lozim me parfume jerë? Si dush. Të provojmë një parfume. Më ka hy depresione për vete. Po s'ke marrë lek, normal që të depresioni, ty, ty, ty ka me t'ik truni komplet e gocë. Edhe pak. Ti s'ke me qenë më në të rezirë. Kur thash unë pajtohu me njerëzit, ti nuk pajtohesh, ti bëhet gjithë kundërshtar. Jo, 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 jo. Me 150 veta pas kanë ngel bandor. Go, Hajde, po, me parfume, me parfume, po, hajde njerëz, o zot, hiqni gjashtë fitore, me parfume. Po çuna vetëm parfuma. Me parfume, me parfume, me parfume, njerëz, Vetëm aman, parfuma, se ka pa njëri plota, vetëm natë, se parfuma, ka jepi. njëri natë, o zot. 20 pikë janë në zemra. Je për dënime, rëp. Je për dënime, o grande. E, Jo, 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 erdhi jo. grandi, a rëp. Kloj, të nxora jashtë për zotin, ë? O Kloj, o Se, zemra. se, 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 se. Kloj, Jam Kloj, për shpi, lojë, shpi, je- shpi, parfum, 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 Je për parfum, lojti, parfum, o Mr. Dar.